Mëngjesin tregun e Prishtinës. Kjo beqa veç ka qenë zardë në rovecë për dojive e pas ka mush. Ska marra dhe rush. Lulelakën e voshtrijës. Po. Ka sa do me shqip? Po 2,5 kilo do me shqip. Të për dojive, zlatë. Ato në rovecë. Karota e për dojive. Ta është veç me shqip. Po. Kësmet. Mashallah, mashallah. Po i të bëq. Rushin e këna morë travecët. Ka sa do me shqit? Që shka i lypin si... 100 kg. Shka i lypin që si dverë dhe i. Zërë zë këna morë gjesto. Ka më burë këtë qenë të? Rushin është bashkë travecët. Po, po, po shijet. Dytë së pakim... Gjistat mirët. Që edhe Fatmija që ka konfornizua paketën sa beshet? 15. 15 euro, që kjo ju intereson fort. Edhe kjo? To njera si mbërë për kjo. Me kjile. Fantazi. Shpes zharon, shpes djekës, 2 kg. Lule Lokna. 1,30. 1,30, Shangarepi. Shangarepi, 8,10. 8,10. Pas rëvejt si 6 gjys. 6 gjys, mashallah. Staj si këtina? 3 euro. Njojt edhe kjo, a kjo 4, nështë. 3. Edhe qepa 7 cent. Patatët. 3,5 11 kg. Që është fa udrat mira? Një kg a këto, a? 5,5 kg. 5 euro. Edhe këta ka një euro, a? 1,30. 1,30. Kësa bukur ka vjarë? 5 flokë për shkojnë. Sezona atë të shive. Lokna, që të rëzore. Nga kujtë? O, ka hec mira. Mashallah, mashallah, që dhe për më rëkë? Kujtë mira ka hec. A, ko atë është ive, që ura, fatë mire përshet. Përshëndes nga kryqëtiti Kosovës, Prishtina. Fra belirë më s'ka fshefa e porën e kushë.